Tema 8. Republika Shqiptare në vitet 1925-1928. Republika Shqiptare. Më 24 dhjetor 1924, Ahmet Zogu hyri në Tiranë me ushtrinë e tij. Kthimin e tij e shpalli si triumfin e legalitetit. Në fuqi erdhi përsëri kabineti i Ilias Vrionit, i cili ishte përmbysur me dhunë nga lëvizja qershorit 1924. Ahmet Zogu, që mbante postin e komandantit të forcave të armatosura, vendosi gjendjen e jashtëzakonshme në vend dhe mori masa të ashpra ndaj kundërshtarëve të tij politik. Më 6 janar 1925, ai formoi qeverinë e re të kryesuar prej tij. Më 21 janar 1925, Asambleja Kushtetuese shpalli si formë regjimi Republikën dhe zgjodhi president të saj me një mandat 7-vjeçar, Ahmet Zogu. Shpallja e Republikës Shqiptare ishte një ngjarje me rëndësi dhe u prit mirë nga populli. Në mars 1925 u miratua statuti themeltar i Republikës së Shqipërisë. Si pas ti, Republika Shqiptare ishte Republikë Parlamentare Presidenciale. Presidenti ishte edhe drejtues i qeverisë. Pushtetin legislativ e ushtronte parlamenti i përbër prej dy dhomash, senati dhe dhoma e deputetëve. Parlamenti kishte pushtet të kufizuar, pasi presidenti kishte fuqi të mëdha. Ai gëzonte të drejtën të emëronte e të pushonte ministrat e shtetit, funksionarët e lartë, oficierët e të tjerë, kur ata nuk zbatonin si duhet kushtetutë. A i lidhte traktate dhe marrëveshje me shtetet e huaja, të cilat duhet të ratifikoheshin nga të dyja dhomat. Presidenti i Republikës kishte të drejtën e vetos dhe nëpërmjet kësaj të drejtje, a i hidhte poshtë ligjet e miratuara në parlament dhe e shpërndante atë. A i ishte komandant i forcave të armatosura, njëkohësisht ushtronte pushtetin ekzekutiv edhe si kryeministër i vendit. Ahmet Zogu, në vitin 1925, zotronte shumicën e pushtetit, të cilin e kontrollonte plotësisht. Sfidat e Zogut si president. Më një shkurt, 1925, Ahmet Zogu formoi qeverinë e re. Ai ndërmori një sër masash për riorganizimin dhe krijimin e një administrate të rregullt shtetërore. Ligji i ri administrativ, ashtu si më parë, e ndau vendin në 10 prefektura, 9 prefektura dhe komuna. U rikrijua Ministria e Luftës, Ministria e Arsimit e të tjerë. Pas miratimit të statutit themeltar, Asambleja Kushtetuese u shpënda dhe presidenti shpalli dekretin për zgjedhjet e reja parlamentare, të cilat u zhvilluan në maj të vitit 1925. Zogu i kushtoi vëmendje riorganizimit të forcës së gjandarmerisë me instruktor anglez dhe të ushtrisë me ndihmën e instruktorëve italian. Ai bëri përpjekje për të ofruar edhe kundërshtarët politik. Në tetor të 1925-s shpalli amnistin e përgjithshme për të gjitha dënimet. Dhe në përmjet tyre, a i falte edhe kundështarët politik. Në përmjet masave që mori, Zogu filloi dhe arriti të ngri dhe arriti të ngrej një pushtet autoritar. Krahas politikës, Zogu i kushtoi rëndësi edhe ekonomisë. Në kohën e tij si president, u gjallërua veprimtaria tregtare dhe industriale e kapitalit vendas. Bujqësia vazhdonte të ishte në të njëjtat nivele. U krijua një bank kombëtare shqiptare dhe siguruan mjete financiare për zhvillimin ekonomik të vendit. Ju dha përparësi investimeve
dhe koncensioneve të huaja dhe u nënshkruan marrëveshje tregtare me shumë vende. Në mars 1925 u nënshkruan me Italinë marrëveshjet për themelimin e Bankës Kombëtare të Shqipërisë, si dhe për marrjen e një huaje 50 milion frangash ari nga Shoqëria për Zhvillimin Ekonomik të Shqipërisë, që njihet si Svea. Banka filloi të jepte kredi dhe emetoi monedhën kombëtare që eliminoi shpejt qarkullimin e monedhave të huaja. Huaja e marrë nga Svea do të shlyej brenda 40 viteve dhe në shlyerjen e saj do të përdoreshin të ardhurat nga doganat shqiptare. Kjo hua ishte e domosdoshme për gjendjen e rëndë në të cilën ndodheshin financat shqiptare, si dhe do të përdorej për të gjitha punimet publike, punimet bujqësore e të tjerë. Megjithatë, huaja nuk u përdor siç ishte parashikuar, drejtimi i saj ndryshoi për nevojat strategjike ushtarake të politika e jashtme gjatë kohës së Republikës. Zogu i kushtoi rëndësi edhe politikës së jashtme. Ai ishte i drejtuar për ndihmë. Ahmet Zogu, në kohën kur ushtronte detyrën e presidentit, i kushtoi rëndësi edhe politikës së jashtme. Ai ju drejtua për ndihmë lidhjes së kombeve, por nuk pati sukses. Prandaj, u mundua të lidhej me një shtet të fuqishëm, siç ishte Anglia, por edhe kjo qëndroi e tërhequr për shkak të interesave të Italisë në Ballkan. Qeveria shqiptare atëherë bëri përpjekje për ndërtimin e marrëdhënieve të rregullta me të gjitha shtetet fqinje, si Greqinë, Mbretërinë Serbo-Kroato-Slovene dhe Turqinë. Qeveria shqiptare në 1925 i konfirmonte zyrtarisht se e njihte minoritetin grek në Shqipëri. Në përputhje me të drejtën ndërkombëtare, ai do të respektonte të drejtat e tij mbi bazën e reciprocitetit. Mirpo, në fund të këtij viti, marrëdhëniet shqiptaro-greke u acaruan për shkak se qeveria greke nënshkroi marrëveshjen me traktatin e Lozanës dhe së bashku me qeverinë turke filloi shkëmbimin e popullsisë. Kështu, nga ana e Greqisë u shkëmbye popullsia e çamërisë, duke u cilësuar si turke dhe muslimane, me popullsinë ortodokse greke që ndodhej në Turqi. Kjo ngjarje nxiti protesta të ashpra nga ana e saj në lidhjen e kombeve. Në vitin 1925 hyri në fuqi traktati i miqësisë midis Shqipërisë dhe Turqisë dhe u vendosën për herë të parë lidhjet diplomatike midis këtyre dy vendeve. Në vitin 1926 u nënshkrua traktati i tregtisë dhe i lundrimit me qeverinë e Beogradit, si dhe u bën përpjekje për vendosjen dhe arritjen e një traktati miqësie. Qeveria e Beogradit u mundua të nxiste lëvizjet separatiste në vend dhe nëpërmjet tyre ta shtynte Zogun të ishte më afër politikës pro-jugoslave. Rritja në numër dhe fuqizimi i kundërshtarëve të tij e shtyn Zogun drejt afrimit në politikën e jashtme me Italinë. Brenda një kohe të shkurtër do të nënshkrueshin jo vetëm marrëveshje në fushën ekonomike, por edhe pakte politiko-ushtarake. Me Italinë u nënshkruan dy pakte. I pari më 27 nëntor 1926, që ishte pakti italo-shqiptar i miqësisë dhe i sigurimit, dhe që u quajt pakti Tiranës me afat 5 veçar, nëpërmjet ti, Italia fitonte të drejtën të ndërhynte në Shqipëri, në rast se cënohej statukuoja politike, juridike dhe toksore e saj. Pra, e vinte Shqipërinë në nënbrojtjen e Italisë. I dyti u lidh më 19 nëntor 1927, i quajtur si pakti i aleancës mbrojtëse
të pandryshueshme, që njihet si pakti i dytë i Tiranës me një afat 20 vjeçar. Ai përcakton të ndërhyrjen e Italisë në Shqipëri me anën e trupave ushtarake në rast lufte dhe agresionit jashtë. Marrëveshjet ekonomike dhe paktet që u lidhën me Italinë kishin si synim zhvillimin e vendit dhe sigurimin e pavarësisë dhe integritetit territorial të saj. Ato nxitën dhe krijuan një farë varësie nga ndihma ekonomike që dha Italia në këtë kohë.